prononcimi me tem puna halal. Është një dilem dhe një breng që e barti një pjesë e shoqërisë tonë dhe për cilën nuk brengosen një pjesë e madhe shoqërisë tonë. Ne dëshirojmë që të nxisim të gjithë besimtarët dhe besimtarët, të rritë dhe të rejat, ata që janë të devotshëm dhe ata që nuk janë, të interesohen që fitimin e pasurisë ta bëjnë me halal. Puna halal është element që sjell bereqet. Puna halal është element që sjell barazi ekonomike. Puna halal është ajo që i nxit të pasurit që të kujdesen për të varfurit. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na mëson dhe na thot: "Atyabu ma ya'kulu rajulu min kasbi yadihi." Puna, ushimi më halal që han njeriu është ajo që e fiton me dorën e tij. Dhe gjithashtu Allahu dhu xhelal në Kur'an në shumë ajete flet: "Kulu min at-tayyibati ma razaqnakum." Dhe hani ushimin halal atë që va kemi furnizu. Pra, puna me djerës, puna me mund, puna pa hile, puna larg kontratave në cilat ka harame, si kurse është kamata, alkoholi, mishi, derit e kështu më radhë, pra të gjitha këto punë kontrata me halal janë të shumëta se kontratat me halal janë të pakta. Fatkesish njerëzit i lanë mundësit e shumëta dhe të mëdhajat halalit dhe mire në mundësit e vogla të harami që ndoshta dikend e pasurin për shkurt kohë, por ajo pasurin nuk i sjell harmoni, nuk i sjell rahati, nuk i sjell lumturi në këtë dunja, më slasin për ditën kur dalin para Allahut subhanahu wa taala. Andaj është edukat islami që muslimani të punon dhe të fiton djers, dhe të fiton pasurin me djersën e tij. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot në vazhdimin e hadithit, dhe se Davudi alaihi salam hante nga ajo që fitonte me dorën e tij. Djetarët kërë kanë komentu këtë pjesë të hadith kanë thonë, Davudi a.s. duke qenë mbret, punon të përfitu, e nuk e keq përdor të pasurin e shtetit ku a ishte mbret, si kurse ndovë sot fatkesisht me shumë ministra, e krye ministra, e sekretar shtetnor, e drejtore, e kështu më rafë. Andaj, puna halal duke me qenë një synim i musliman në jetën e ti, që atë që e fiton edhe nëse është pak tjetë halal, sa jo i siel bereqet dhe mirë kuptim në jetën e ti. Lidhje me këtë ide dhe këtë tem, kemi na disa djelmosha, disa besimtarë të zëshëm, devotshëm, që kanë hap një web faqe në internet punahalal.com dhe profil në Facebook, që ata mundohen të promovojnë verzionet e punës halal, të promovojnë kontratat e punës halal, të promovojnë dyert e punës halal, dhe të tregojnë dobin dhe dame që mund t'i sjellë pastaj puna haram. Andaj, të gjithë na të bëhemi bashkë me këta djem, t'i përkrahejmë, t'i ndihmojmë, t'i japim ide dhe sugjerime, t'i japim materiale dhe prononcime që së bashku të ndërtojmë shoqërinë tonë me punë halal, me rizq halal, me bereqet nga Allahu, të mirat e kësaj bote dhe ajo që është më e rëndësishme, të fitojmë mëshirën e Allahut dhe shpëtimin nga ai ditën kur dalim para tij. Zoti shpëlojë të gjithë dhe u ndihmoft në këtë punë të mbarë, u dhash ndihmë dhe përkraje nga madhnia e tij. Dhe vazhdimisht dashin faqe bardhë dhe sukseshëm këtë botë. Zoti ju shpëlbojë. Selamu alejkum wa rahmetullahi wa barakatuh.